Niveli më i ullët i të ardhurave për frymë në Europë reflektohet në mënyrën se si familjet shqiptare i shpenzojnë parat që kanë në dispozicion për të kaluar muajin. Të dhënat Eurostat bëjnë të ditur se pjesa më e madhe e buxhetit të një familjeje shqiptare shkon për ushqime, që është shpenzimi minimal i domosdoshëm për të jetuar. Në vitin 2020, kur janë të disponueshme të dhënat e fundit për Shqipërinë, një familje normale shpenzonte 43,6% të totalit për ushqime. Kjo shifër është më pak e lartë se sa ajo që raporton Instat. Për një familje europiane, sigurimi i ushqimit nuk është as pak problem. Në vitin 2021, mjaftonin 14,3% e shpenzimeve totale për të përmbushur nevojën minimale të jetesës me më pak njësi familjeje se tek ne. Edhe në raport me rajonin, Shqipëria ka peshën më të lartë të shpenzimeve për ushqime. Për Maqedoninë e Veriut, treguesi është 31%. Europianët shpenzojnë më shumë për mirëmbajtjen e shtëpisë, shpenzime për banesën, ujin, energjinë elektrike, qira të paguara, me 25% të totalit përkundrejt 13% që është në Shqipëri, për shkak të faturave më të larta të dritave, ujit dhe qirave më të shtreta. Por sërish europianëve u mbetën më shumë para në dispozicion, pasi heqin shpenzimet bazë të jetesës. Për të argëtuar, europianët shpenzojnë 8% të buxhetit, përkundrejt 6,1% që harxhojnë shqiptarët. Për transportin, kjo peshë është 12,1 thuajse sa dy fishi i Shqipërisë, për shkak të numrit më të lartë automjeteve në raport me popullsinë. Familjet europiane kanë më shumë para në dispozicion për të kaluar kohë në restorante dhe hotele. Ndonëse më të varfra, familjet shqiptare shpenzojnë për arsimin e fëmijëve të tyre, 2,6% të mesatarës përkundrejt 0,9% të atyre të Evropës, teksa Europa ka sisteme më të mira të arsimit publik, ndërsa në Shqipëri vitet e fundit është rritur numri universiteteve private. Ndonëse të dhënat Eurostat të tregojnë diferencën për ndarjen e shpenzimeve buxhetore, për shembull, sipas Eurostat, familjet shqiptare shpenzojnë më shumë se sa raporton Instat për ushqime, banesë, argëtim, kulturë, shëndet dhe më pak për komunikim, restorante dhe bare.